Selia Roz në Vlorë ka dalë sot në një konferencë për shtypë për të thënë vlonjatve se televizioni reali informon rregullisht ata dhe jo vetëm. Ata dolën me qëllimin gjoja për të bërë avokati qytetarve, por ndërkohë gjetën rastin të bëjnë politik. Sekretaria e Burimeve Njerëzore dhe Marrëdhënieve me Mediat lexoi deklaratën e shkruar plot mbledh, në të cilën thuaj: Të nderuar gazetar, të nderuar qytetar të Vlorës. Dhjetra qytetarë të Vlorës janë prerë dje në besë. Ndërsa kanë hapur dyert e shtëpive të tyre, e kanë mirëpritur të dhurohet një flamur kombëtar, kanë dëgjuar në lajmet e një televizioni lokal, por edhe kombëtar, se ky flamur ju është dhuruar nga Partia Demokratike. Ne nuk jemi kundër iniciativave që i shërbejnë festës kombëtare, por ju bëjmë thirrje drejtuesve të Partisë Demokratike dhe televizionit real në Vlorë që të tregohen të sinqert me vlonjatët. Kështu socialistët lokal vërtetuan se kush do të bëj politike dhe me flamurin kombëtar, madje ata din të gënjejnë ballhapur apo t'ju qajnë hallin vlonjatve si gjoja të pazot për të dalluar apo të pambrojtur, duke ofenduar inteligjencën e tyre me stilin e dikurshëm, kujdes nga kushdo e për gjithçka. Taktik që duket se nuk e kanë haruar socialistët e Vlorës, ata dolën sot në media nga selia e tyre të vetëm si një javë më parë, kur nga njëti podium deklaroheshin gafa juridike të mos njohjes së ligjit. Sot u prezantuan gafa në informim, çdo vlonjat i përgjeshëm me sado pak qytetar, me të drejt pyet se çka të keqe të dhurosh flamuj, se çka të keqe ka të bëhesh pjesë e një nisme që të jep nder kryesisht në këtë 100 vjetor. Çka të keqe ka nëse këtë nisme ndërmori PD-ja apo ndoshta pse PD-ja fitoi në kohë. Çka të keqe ka kur këtë kronike prezantuan të gjitha mediat në qytet dhe mediat kombëtare. Çto keqe ka kur flamuri nuk përkthehet në vot pasi fushata është ende larg. Por duket se politika e mbyllur dhe mungesa e largpamësisë i bën këta partiak të shohin qime në sytë e tjetrit e jo traun në syrin e tyre, ndaj për të ndriçuar këndvështrimin e gabuar të socialistëve lokal dhe drejtuesve të tyre, televizioni real ju sjell dëshmin se qytetarët e dinin fare mirë se nga ju vinte flamuri si dhuratë. Kjo është një nisje me Partinë Demokratike, si ju duket? Me Partinë Demokratike? Po, kjo është një nisëm për të në roj kombi. Është një dhuratë, kjo që është një nisëm një balkon një flamur. Shumë falemderit. Kjo është një nisëm Partisë Demokratike, si ju duhet? Nuk ka të thotë për partisë, ka problem. Për Partisë Demokratike Socialiste nuk ka asgjë të keqe. Faleminderit. Janë çka ku që zjeni? Jo, jo, Partia Demokratike. Partia Demokratike, mirë, urdhë. Kjo është nisëm një balkon një flamur, do të vendos? Po, po, që tani do të vendos? Jebe në shpingjikës. Jo, po është nisë në Partisë Demokratike kjo. Kjo është nisë në Partisë Demokratike, një balkon i flamur, si ju duket? S'ka problem, nisëma janë gjithat me pytrua. Nga kush e kam? Kjo është një nisë një balkon një flamur. A, po, e ka shpallur kryetari bashkisë? Jo. Qëndroni, jemi dakord që jemi në qendër të Vlorës dhe presim me padurim. Unë dua dy flamura dhe për vajzën. A, shumë faleminderit. Kjo është një nisë me Partisë Demokratike, si ju duket si nisë? Shumë mirë është. Qytetarët e vlerësuan nismën dhe shpalosën flamurin kombëtar në balkonet e tyre, ndërkohë se Lia Roz në Vlorë agoi për formalitet pas tërheqjes së veshit. Në pamundësi për të gjeneruar ide dhe projekte, s'mund të bëjnë gjë tjetër veç të thashë themojnë me nervozizëm dëshirën e kujdo për të kontribuar në këtë 100 vjetor. Socialistët gjithashtu rikonfirmuan se televizioni real, televizioni që ata vetëdijshëm anashkalojnë në njoftime për shtyp dhe çdo aktivitet publik, për shkak të merakut apo frikës për të thënë të vërtetën, dashamirësisht vijon të informoj rregullisht për ligjet, nismat, përqëndrimet e çdo lloj, dhe televizioni real tashmë vlen t'ju tërheqë miqësisht vëmendjen socialistëve me këshillën të dinë të përzgjedhin edhe politik bërjen brenda llojit. Për të mos bërë të tilla gafa publike që dëmtojnë imazhin e socialistëve të ndershëm dhe korrekt, që po fyejnë inteligjencën e qytetarëve vlonjat që përpara politikës vlerësojnë flamurin kombëtar, 100 vjetorin dhe Vlorën tonë të përbashkët.